po vazhdojmë me recetën. Në fillim hedhim një gotë 200 ml me ujë të ngrohtë, 200 ml qumësht i ngrohtë gjithashtu, një luk kafeje me sheqer. Shtojmë gjithashtu të bardhën e vez, ndërsa të kuqen do ta lëm për lyerjen e bukës. Vazhdojmë i përzim të gjithë përbërësit bashkë. E mandej, shtojmë edhe përbërësit e tjerë këtu do hedhim edhe 50 ml vaj. Miel, derisa të formohet brume, shtojmë krypën edhe majën e bukës, pra 10 gram maja buke të thot, ose 20 gram maja buke të freskët, po vazhdoj për e përzi që moja e bukës të shkrihet, pra me mjelen edhe me krejt përbërësit e tjerë shtoj një luk të gjelës me krep, për sëri e shtoj mjelën gradualisht nga pak deri sa të formohet brume. Pra nuk mund t'jo them me saktësi sa mjelë mund të shkoj, sepse kemi hedhur të këbrumi vesë. Vajzdojmë edhe formojmë bukën. Në fond, pas e kemi formu, tash e lyej me pak vaj, që mos të vendoj kore mbe, Pasi i brumi ka pushu më njaftu e shëmë mirë, pra kështu si që mund të shikoni është dyfishu, tash po vazhdojmë edhe po e punojmë. Largojmë pra ajrin e tepërt, edhe e marim brumin, e hedhim të këta volina e punës, dhe vazhdojmë brumin e ndojmë në pjesë të barabarta. Gjësej nga ky brum do ndoj të ndojë 15 kuleq të vegjelë. Pas i brumin e kemi ndarë, vazhdojmë edhe i formojmë kuletët. Pas i që t'i formojmë kuletët, du t'i lojmë kështu anash. Mandej, sërështë, du t'i marim edhe njëherë, pas i që i kemi përfundu me krejtë, edhe njëherë ju apim formë, edhe kështu forma nuk ju prishet. Êshtë një recetë që ja blenë me provu, pas i që dëjë shioj shumë, sidomos në kohë të iftarit, është një recetë për e përshtatshme që do ta pëlqejnë të gjithë. Pra, gjithë familja do të mbeten të kënaqur me këtë recetë të bukës apo simitave të vegjël. Vazhdojmë edhe i formojmë kuleqt. Tepsien mund të alyeni me pak vaj ose gjarp si të doni. I mbulojmë edhe sëri shila që brumit të dyfishojt për përse ku 30 minuta. Pra, deri sa të fryhen kështo. Tash kam të kuqën e vesë edhe pak qomsht po për i përzim krejt bashk dhe i lujim be kuleqt. Mos haroni që furën e shporeti duhet të nëzër një para prakesht në temperaturë 200°C gradë, ku 10-15 minuta para se me shti bukën me pjekë. Tash i hedhim para të susomet dhe gjithashtu do hedhim edhe fara të zezat të cilët gjithashtu do i api një arum të e të bukës. Pra, në 200 gradë për 15-20 minuta, besoj që bukën do të keni gati. Pasi buka është pikë, është gati edhe është ti për e mirë, por edhe gjithashtu ka një arum shumë të veçanë. Do e leni kështu, pra do e mbuloni që të zbutet dhe për pak minuta bukën e kemi gati. Kështë receta që këshim përgatitur për sot, mërmbitëshë.